Çdo qytetar i Republikës së Re, çdo shqiptar që i do të mirën vetes vet, familjes vet dhe vendit, çdo mik i huaj, ta dëgjojnë miq tan, ta dëgjojnë kundërshtarët tan politik. Zgjidhja tjetër është kjo. Ose do ta çmontojmë krimin dhe drogën në pushtet, e do të rikthejmë pushtetin dhe Shqipërinë qytetarëve përmes zgjedhjeve të lira të ndeshme. Ose do ta përmbysim Republikën e vjetër përmes marshimit, bashkimit, qendresës popullore të qytetarëve të Republikës së Re. Rrugë tjetër nuk ka. Në një mënyrë apo tjetër, krimi do të çmontohet, droga do të çmontohet, Republika e vjetër do përmbyset.